Mirë, jemi rikthyer sërish drejt për së drejti, do të shkojmë në një tjetër lidhje live të herë në qytetin e Durrësit me kolegun ton atje, Artur Korriku, për të mësuar më shumë. Pasi ka ndruar jetë në Spitalin Rajonal të Durrësit mbrëmjen e djeshme, një i para burgosur. Për të marrë më shumë detaje, kemi kolegun Artur Korriku. Përshëndetje Turi, si ka ndodhur pra kjo ngjarje, ka qenë në para burgim dhe në pas ka shfaqur komplikacione? Përshëndetje Ertil, si shtatë dhe juve, kam ndruar jetë një banor i qytetit të Durrësit, i cili me letra ishte në gjendje arresti, në kuadrë të operacionit Tempulli, zhvilluar javë më parë në qytetin e Durrësit, kundra shpërndarësve të lëndve narkotike, kryesisht në apërsi dhe në përshkollat e qytetit të Durrësit. Personin fjalë banorës i qytetit të Durrësit, Dritan Zhura, ishe njërin nga të arrestuarit në këtë operacion, por ai nuk e qëndruar as një dit në paraburgim, si në komisariat, ashtu dhe në burgun e Durrësit, pra në institutin e këti qyteti, për shkak sa ai qytë momentin që është arrestuar nga blut e qytetit e Durrësit, ka shfaqur simptoma së mundje, kardiovaskulare, dhe me njëherë transportuar në spitalin e qytetit e Durrësit. Dhe që nga e dita e ka qeni shtruar në reanimacion, ku ka marrë, është në shtruar një terapie për smundje kardiovaskulare, por fatkesisht nuk ka mundur do t'i shpëtoj smundjes, pasi mbrëmjen e djeshme ka ndruar jetë. Kështu që ne jemi interesuar në spital, ata na thanë se ishte i smur kronik, dhe që ishte bërë një terapie vazhdueshme gjatë kësaj periudhe, por ka qenë e pamundur për ta mbajtur jetë. Ndërkohë që në burgun e Durrësit apo institutin e para në paraburgimin e këtij qyteti që shërben dhe si burg, thonë se ai nuk ka ardhur fare, pra nuk është bërë hyrje në këtë institucion, pasi direkt ka qenë në spital, pra duke shmangur ndoshta dhe presionin që mund të ketë një person ka shi këtyre institucioneve, si që është rasin fjallë. Në policinë e Durrësit thonë se çështja ka shkuar në organe prokurorisë, por atje procesi ka qenë në situatë hetimore, por për shkak smundjes këtu nuk e nënshtruar asnjëherë pyetjeve në spital për ta lënë që të nënshtrohet pjesës shëndetësore, pra që të shërohet dhe më pas të merren pyetje për akuzën që ishte bërë.